Ballkani i hapur do të lehtësoj dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ky konstatim vjen nga kryeministri Edi Rama, i cili gjatë një konference për shtyp në Beograd, theksoj se ky proces nuk do të dëmtoj bisedimet Prishtinë-Beograd. Rastet tjera në krejt papërgjyshme janë tjel e një situatë konflikti në themel mes Serbisë dhe Kosovës, që është konflikti lidur me njohjen ose mos njohjen e Kosovës. Dhe ky proces nuk interferon me dialogun e domosdoshëm me Serbisë dhe Kosovës, por në këmështimin tim e lehtëson dialogun mes Serbisë dhe Kosovës. Duke komentuar djegjen e flamurit shqiptar, kreu i ekzekutivit tha sot se më shumë se kur, këto incidente nuk duhet të pengojnë në zhvillimin e dy vendeve. Situata mes shqiptarve dhe serbëve, sipas Ramës, nuk është ideale, por edhe tensionet më të larta mund të ulen lehtësisht. Kur një personazh ekstremist, çdo vend ka kokboshët e vet, çdo pyll ka derat e vet, është ndaluar nga policia, flamur shqiptar i pat janë kudo. Edhe kjo është diçka që ishte pamendueshme. Situata është largësisht ideale mes shqiptarëve dhe serbëve për shkak të mosnjohjes Kosovës, por ama edhe tensionet më të larta kur ngrihen, sot bien. Edhe pse falja e Serbisë ndaj Kosovës është e domosdoshme, është një veprim që duhet të bëhet në fund pasi të ketë mbaruar i gjithë procesi i dialogut mes dy vendeve.